Në Tirana Express, një alternativë shumë interesante dedikuar artit në Shqipëri, po zhvillohet këtë ditë një festival interesant. Ai quhet Skepto Film Festival dhe sjell këndvështrime vërtet shumë të veçanta. Për më tepër, ju ftoj të ndjekim materialin në vazhdim. Ema, Klodi, përshëndetje, vetëm pak ditë nga ndaj nga një performancë e cila synon të futet aty, ku bjetë këtë që ngrope artistëve në thonjza për 50 vitet sistemit komunistë, sepse ka qënë aty, ku ndoshta gjithë shka këthejnë bumerang dhe ku arti ka qënë indaluar. Të thyesh këto bariera dhe të hysh në një hapsirë e cila sot, çuditërisht, vazhdon të jetë ende indaluar për publikun, të bënd kurioze për të kuptuar çfarë po ndodh, çfarë po organizon Fondacioni Mall. Të po nisem unë, pak në që se ta fillojmë, po nisem nga fjela çuditërisht. Çuditërisht disa objekte kanë mbetur të paprekshme, dhe kjo është një, nuk dia të quajtur problem social, por është një vërtet e shoqërisë tonë, ku ndonjëherë i kaluara ose keq preket, ose nuk preket as pak. Pastaj edhe memoria kolektive, kujtesa kolektive fillon edhe manipulohet, edhe më shpejt sikundërse edhe kujtesa jon personale, sikundër dhe kujtesa son personale i ndodhe njëjtë gjë. Midis të gjithë këtyre lartë e poshtë të shoqërisë, dhe natyrisht kam qenë te përfat tani nuk jam vetëm, por kemi gjetur një grup bashkëpunëtorësh, të cilët krijuan edhe diçka më të organizuar. Mendojmë që artisti është pjesë shumë e rëndësishme e shoqërisë, zëri i cili duhet ndihet fort, dhe jo vetëm me fjalë, dhe jo vetëm sidomos me ankesa, duhet ndihet shumë fort nga vepra. Pjesë e gjithë e filozofie me cilën kemi ngritur dhe organizatën, por edhe bashkëpunimin tonë, këtu duke përfshirë natyrisht dhe Brigelin, në cilë është për pjesë shumë e rëndësishme aktiviteteve tona, dhe jo vetëm të këti aktivitete, po dhe të tyre të ardhshme. Është edhe kjo që do të ndodhë në hapin e vilës, dhe na pëlqen të quajmë të hapim vilën, dhe s'kam të përës kësa kjo zëri artistit në të rastet një zë kompleks. Memoria kolektive, në fakt është tipike e këti popullit, mos këtë memoria kolektive, ne harrojmë shumë shpejt. Si do mundet arti bashkohor të sjelli këtë nëpërmjet një mbrëmje performancë? Po, edhe memoria kolektive është një problem në vetë, sepse duke jetuar në memoria kolektive, memoria nuk është më një memoria personale, dhe në referencë arti fillon të transformohet në një memorie të personale, siç memoria e vitës dietorit është sfond, është pak më tonë, por në referencë është simbologjia memorie kolektive e për të kryuar një kolektivitet në ndryshë. Memorie kolektive që një aktivitash që është memorie kontemporane. Kjo memorie, të ty është, do kje disa probleme. Që në thot, kontradiksioni, kontrasti, përbalja me të kaluar, por ne nuk e kemi probleme të pesë. Jemi mësuar që në botë të shohim ambiente të tilla, të kësura në rezidencë artistike të Mirëfillta. A është kjo, le të themi, thelbi i këtij projekti, që kjo vile apo ky ambient të ketë mundësinë që t'i kthehet publikut në formën më artistike të mundshme? Ne e titulluam Perdja e Hekurt edhe nga ana simbologjike, sepse është një transparencë e ftohtë, ose hekur, ose mund të kesh një perde për hekur, edhe në shpinë të rëndë personale, apo në cilën të rëndë personale, apo në njohjen të rëndë personale, apo në personalin e personalis të rëndë. Pra, duke futur në një ambient që është totalisht rezervuar, apo në kam që këtë bloke fundit, e bloke të komunist, e komunist të është si një loj sfide, e vogët, është si një loj labirinti që nuk e njohim, dhe në thjesht po tentojmë të futemi brënda si artist për të procesuar, për të angazhuar procesin tonë artistik, kërkimin tonë artistik me banorët e fundit të diktaturës komuniste, e cila e bëri të popull të ndjetë në faj për këto 50 vjetë që ne kemi qëtur bosh. Dhe ne jemi një popull që kemi një 50 vjeçar bosh, kemi një hapësirë boshe. Dhe nuk po dim se çfarë do bëjmë me këtë të kaluarën tonë.
ne thjesht jemi brenda kësaj të kaluare dhe po tentojmë të kuptojmë se çfarë do ndodhi me neve. Kjo nuk është një ekspo. Kjo është një perceptim. Edhe kush do të futet brenda, për fat të keq kemi një numër shumë të kufizuar dhe natyrisht duhet protokollet. Protokollet, kjo është duhet të shpjeguar kjo gjë. Atëherë Vila Enverit, Vila është diktator. Enverit Veloçës. Është dekretuar dhe nuk mund të futen persona publik, popullore, në fakt. Kjo do thotë që kemi arti kontemporan kanë gjithmonë një problem me këtë klishe. Arti kontemporan, arti avantgard nuk nje kufi. Ja pse tenton të futet në vende ku izolimi është permanent. Duke futur brenda krijohet një lloj raporti totalisht social i hapur. Ne futemi dhe i hapim gjërat. Futemi, krijojmë dhe tentojmë të krijojmë hapësira të tjera. Kjo është vetëm një ngasmim, një provokim me të kaluarën. Duke qenë se do jetë me dyert të mbyllura, do ketë një numër shumë në një farë mënyre. Në një farë mënyre me do jetë me dyert të mbyllura, në sensin mund të futen vetëm personalitete, dhe për herë të parë arti kontemporan jetë në vështirësi, sepse përpos ftesave të personaliteteve që do jenë prezent, arti tenton, sidomos në këtë shekull të ri, tenton të jetë më social, më afër jetës konkrete. Le ta fillojmë kështu me Vilën Enverit dhe të shohim se çfarë do ndodhi me investimin mbi hapje sociale që dyert mos jenë më vetëm politike, por të jenë totalisht ose protokollare, ose të jenë totalisht sociale të hapura, ku mund vi dhe ai i burgosur i fundit të vizitoj shpinë nga ku nisi letra e burgimit të tij, apo shumë mbylljeve të tjera sociale. Në fakt, ky event është teje social, teje i fort, artistët që marrin pjesë kanë në membranë gjithë peshën e popullit, dhe në fakt, është një peshë shumë e madhe. Kemi disa javë që po punojmë mbi, dhe proceset e artistëve kanë nisur, dhe çdo artist është futur brenda një lloj labirinthi kreativ, sepse duke qenë se kam peshën e historisë, për të futur brenda dhe për të krijuar një lloj relacioni sa më konkret, sa më fizik me të kaluarën, pa u marrë me nuanca jashtë kontekstit artistik. Në fakt, që ta bëjë ndoshta pak më konkrete atë që ta, ose ta zbus pak, se kjo pesha... Po ta bërë pak më... Jo, edhe kjo pesha që kështë e vërtet, fakt që ka Klodi në jena vëdhe ne në një presion si artist pjesë marës. Por ajo që do të që na lehtëson ne në përballje me këtë është e gjithë çfarë do të jetë, pra ti shkojmë tutje fjalës që tha Klodi që nuk është një ekspo, është një proces që do të ndodhi, proces artistik që ndodh që nga lëkura dhe deri tek ideja, paragjykimi apo qoftë kujtesa personale, po qoftë edhe duke patur parasysh të peshë. Pra është një ndarje e momentit, e gjithë procesit, e gjithë secilit artist në pastaj format ndryshme, sepse do ketë video art, performance gjallë e të tjera. Dhe për të qenë më të hapur, për të parë një nga kompromisi që po bëjmë brenda kësaj vështirësie që ndodhemi, është gjetur edhe zgjidhja në fakt, sepse në obor do të vendoset një led wall i cili do të përçojë çfarëdo të gjithë aktivitetin e brendshëm, pra veprat e artistëve do t'i përçojë për publikun e gjerë të rastësishëm ose edhe të lajmëruar në të gjithë zonën ku do të shihet led walli. Dhe të më duke dhe gjëja më simpatike, në fakt, si me të njëtit mjet propagandistik me cilin mund të manipuloj e një kujtesë, sot pëndodhë, po me të njëtit mjet, ne do të bëjmë të kundër, të nëkshu që e kësue mangësin, edhe kompromisin e kemi kësue në një mjet të fort komunikimi, edhe rebelizmi në një sens. Duke pasur pikërisht në mendje këtë pjesën e propagandës, po mendoja një pyetje, arti gjithmonë ka shërbyer si një mjet për të promovuar pse jo politikën ose për të kundërshtuar atë. Këtë radhë kjo performancë e mam, këndvështrimin e saj në thonjza politik, artistik, ku synon të ketë? Po, kjo fondacion që lindi si nevoj e kulturëve të së ardhmes, avangardave, e tundimeve drejt gjetjeve të reja, krijon një lloj raporti të ri me kulturën sociale shqiptare. Natyrisht jemi një vend i vogël, por plot me energji, një vend ku në çdo kthes apo cepi të rrugës gjen një element shumë të rëndësishëm social për ta marrë në konsiderat. Dhe kontradita sociale për artin kontemporan është
si buka e gojes, në sensin aty e merë frymëzimin, aty e merë edhe angazhimin për qenë koherent. Arti sot ka një koherencë totalisht sociale, ka një simbologji, apo edhe një lloj ritmike tjetër, e merë realitetin dhe mundohet ta shtjelloja apo ta lëndshojë drejt një koncepti totalisht të ri, në një mënyrë shikimi apo perceptimi tjetër. Kështu që në një farsen si praj sa arti kontemporan duket absurd dhe i pakuptueshëm, është më i hapuri. Edhe kjo është evolucioni kulturor për cilin urgjent duhet të zhvillohet në Shqipëri, ku eventet mos ngjajnë më si evente të një fshati, ku të gjithë kanë kurosur në një këmish që kanë bajtur enkas për eventin, por eventin ta përdorin për një zhvillim konkret direkt të deklaruar. Nëse sot hapim vilën e ish diktatorit, ka një double sense, ka një sens të dopjo, të dyfisht, që është ndërhyrje direkt në memorie, apo në memorie kolektive, që u thatë, ndërhyrje në dhimbjen sociale që akoma ekziston, rivitalizimi i hapsirës, rikthimi kësaj hapsire, pse jo në një rezidencë artistike për të ardhmen. Ky është një projekt pilot, nuk është një projekt i mirë fillt, për cilën duhet pa tjetër të jemi gati. Tu do të keni surpriza që asë nuk i keni imaginuar deri tani në asë në artistët vetë. Pra, procesi do jetë kaq i sinqert, kaq i drejtë për drejtë, sa që vetë ne jemi si ju të duazuar ne që performojmë dhe ne që shkojmë vetëm tonë. Pas këtij projekti, një projekt tjetër ambicioz në një harg shumë të shkurtër kohor, spostohet në qytetin Elbasanit në një tjetër, po themi, metaforë të suksesit komunistit, që është metalurgjiku atje, i shkatruar deri në thelb. Atje synohet një bienale, pak ambicioze, do të thosha. Po pse jo, ne mundet, duke u nisur, unë kam përshtypjen që çdo gjë e bën njerëzit. Pa, unë tani do të them MAM, që është fondacioni që ne kemi kryu, organizata artistike që ne kemi kryuar, por besimi më i madhë është tek njerëzit me cilët po merë. Ne besojmë në këtë gjë. Dhe si çdo gjë, ecën për para, jo prej emrit, po prej punës. Ne besojmë në këtë gjë, natyrë që koha është e shkurtër, por është një gjë natyrisht shumë e mundshme, nëse është dëshira, mbështetja dhe talenti, aftësia për ta bërë natyrisht, se nuk mjafton vetëm dëshira. Do të bëhet ky aktivitet i madh bienale, edhe unë një moment tash pse bienale dhe jo e përvitshme, sepse është e mundshme të bëhet dhe i përvitshëm në këtë ambient, ku deri diçka quhetur Macja e Zezë. Pra metalurgjiku dikur është quhetur Macja e Zezë, në Zbulova në Elbasan. Edhe kjo është pjesë e kujtesës kolektive në fakt të Shqipërisë, e cila pak nga pak edhe po largohet. Dhe kjo është pjesë shumë, kjo është një nga rolet më të rëndësishme, si kundrës të tijet e pak më parë të artit në përgjithsi, po le të shkojmë tek arti i kohës, tek arti që ne arti bashkohor, kontemporan, le të themi si të duam, ku do të mblidhen artist, jo vetëm të radhë, jo vetëm nga Shqipëria, por do të jenë artist internacional, dhe do të ndërtojnë aty veprat e tyre artistike, po në të njëjtën formë, pra në formë procesi. Dhe gjitha kjo do të ndahet me një publik të gjerë, pikërisht në një zonë ku deri dje është quajtur, ne neglizhojmë ndonjëherë gjëra këto zonat e pa lëna e pasdore të braktisura, ndoshta sepse kemi frikë të rikujtojmë. Por për një artist si kundërsa ta Klodi, kjo është pikë frymëzimi, pikë takimi, jo vetëm i të kaluarës me tashmen,
por dhe me të ardhmen. Unë do kisha, unë e shpresojmë, dhe unë kam pothuajse edhe bindje ndoshta për natyrës që Shqipëria mund të kthehet shumë mirë në një qendër, qendra, ndoshta qendra e vetme e artit kontemporan, pra internacionale e Ballkanit, sepse është një pikë shumë e afërt me Evropën, është një pikë që të ofron, është shumë e afërt me Ballkanin dhe të ofron tek e fundit edhe ka dhe infrastrukturë pak më të thjeshtë. E pse jo të mos ta tentojmë të gjë dhe nuk është në një ëndër e paralizueshme që tek e fundit nuk do na shërbej vetëm ne si artist, por natyrisht dhe shkëmbimi midis artistëve do sjellë zhvillim. Shkëmbimi midis artistëve do sjellë zhvillim jo vetëm për ne, por edhe tek e fundit, jo vetëm për brezin e ardhshëm të artistëve, por edhe për shoqërinë tek e fundit, cilat kanë nevojë për këtë hapje. Në fakt, eventi në meteorologjik që është titulluar Informal Mind, mendje informale, natyrisht ka një rikthim në një objekt, një objekt të performancës komuniste. Do ka qenë një nga elementët kryesorë të ekonomisë shqiptare asaj kohe, përgjatë kohës së komunizmit. Më fal që të rikthehem prapë kujtesës. Shoku Enver aty bënte koncerte dhe festivale vetëm për të marrë vëmendjen e publikut dhe unë dhe këtë e kisha harruar dhe në më kujtuam po këtë në Elbasan, ne po rikthejmë po ja marrim platen në një farë sensi, por jo, më merdi çudi kjo, më bëri çudi kjo. Jo, mendje informale është një event ndërkombëtar, janë 3 vite që po punohet mbi këtë, mbi meteorologjikun e Elbasanit. Është totalisht një vend i degraduar ku vërtet ndjen ndarjen aty e kupton ndarjen e kohërave moderne me kohën komuniste në vendin tonë. Mirë po, të riqenurit aty brënda është një energji krejt avangarde futuriste, sepse në një takim që bëm herën e fundit ishte pikërisht për ta kthyer meteorologjikun në City of Art. Mund të quhet aq absurde, por unë nuk shoh në absurditet kaq të madh. Dhe ishte fantastike sepse është një tokë kryevepër, shumë emocionuese, shumë në shumë vende të Evropës, vende degraduara me fabrikat e vjetra të kohërave u rikthyen në qendra arti kontemporan, si duket ndoshta ne ka rënë për pjesë dhe neve kjo gjë, është afër, distanca nuk është problem. Distanca nuk është problem të gjesh artin kontemporan. Është problemi është se si arti kontemporan të gjej distancat për të qenë në afër nesë. Ne do të bëni shaka, do keni probleme për artin e tokës. Jo, besoj aty ka mundësi të jetë kjo, unë nuk besoj se do ketë problem. Okej. Për të krijuar një lloj problematike që diçka do të gjendet. Në këtë kontekst e kisha. Jo, më jo. Ne shpresojmë të mos dhe pse jo të mos i dorëzohet, mos i dorëzohen artistëve sikundërse eksperjenca botërore ka treguar. Dhe nuk po them ne, këto tilla vende të braktisura, të cilat tek e fundit nëse vjen arti, do të jo vetëm zhvillohen, do bëhen një ora, po ndoshta do të futen njerëz, po të flasim nga ana ekonomike, do të futen njerëz, do të hyjnë njerëz në punë. Për te misionin ton artistik, social edhe ideore, ndryshe me estetikën, e të jetë kjo qendër bashkohore, e të jenë këto qendra bashkohore të artit bashkohor internacionale. Megjithatë, logjika e perdes së hekurt për projektin me vilën e ish direktorit apo Informal Mind të meteorologjikut të Elbasanit, konteksti i përbashkët i këtyre dy eventëve ishte pikërisht rikonsiderimi i të kaluarës si një proces kontemporan. Pa e nashkaluar, rivlerësuar, rikonceptuar me një sy totalisht të freskët, me një sy totalisht inteligjent, dhe mendoj që mund të arrijet një ur konstruktive, duke sikur e anashkalojnë të ardhmen. Por nëse ardhmja e të kaluarën, këndjes, por nëse të kaluarën e merë dhe e ri për typ, apo e ri rikoncepton, janë disa element të rëndësishëm nga e kaluara që mund të kthehen element të avangardës kontemporane të këti vëndi kaq intrigues sa vëndi jonë i vogël. Ju uroj shumë suksese. Mirë ardhje. Faleminderit.